Jo, përshën çuna dhe goca, mirë se erdhët në një video për gaming. Sot çuna kena më lu një lojë që quhet Goal Simulator. Çuna, një lojë që kena më dhënë gol çuna për largët shumë, prej hanës ose ku ta di jo çuna. Më sarën çuna vë like, subscribe dhe vazhdojmë me videon. Për momentin çuna jena në bane, më ta sheni edhe vetë. Edhe mu në full gal piktumit, besoj. Okej. Ose pi ma larg. Ta bëjtë çuna të ardyshi, se na jep her 2 lek. Në besoj. Po, çuna her 2 na jep. Edhe futem. Okej. Ta bëjna çuna të arritim shutin, masi i kena lek. Ta bëjna edhe shënjesën më të mirë. Edhe shpejtësin. Ata çuna gjuna ma shpejt. Ma shumë, do më thonë. Kena shutin më të fort. Tash çuna mund me dhonë gol. Pi hardyshit, qëto. Okej, 1000. Jo ke çuna. Okej. 2000. Oh, si. Oh, e të hardyshi. Se po na heket. Më falni çuna, ama nuk jam shumë aktiv në YouTube. Ama çuna po mundohem me bë sa ma shpesh video. Okej, herë dytë përsëri. Si që që thonë, mundohem çuna me bë sa ma shpejt video, ama s'kam kohë çuna me bë video. Shpesh, një video në ditë më ta qes, ose në 2 ditë çuna. Më falni, ama nuk jam shumë aktiv. Pa, ama kam u munu çuna, do më thonë. Sa të muj. Okej, kena bo 4600. Edhe ta futna dhe gol për qëtunit. Nëse doni të në pjesën e dytë kësaj loje, se bëjmë direkt. Shkojna këtu të rritim qëta. Ta bëjna shutin në fort. Edhe ta rrita këta shënjestrën. Edhe vrapim pak. Tash ne e kena shutin më fort. E kena 171. Ta fus pak gol çuna, jo ke 1500 gjemza, ose diamanti, si në jo. Gol për hardyshit, se na jep ma shumë lek. Ata çuna mund me fut piktumit, besoj. Atë të përvojnë. Po, nuk e futa ma në fund. Ah, shit. S'ka fuqi ma ke ma fut. Fuqi çuna ka, mos ka shënjestër. Të më zgjet një vend, një pozicion, që ma fut ta në herë gol. Okej. Nuk hini gol. 4000 më shku. Okej, që kuna i kena 5700, më falni. E tash una hapëm trejen, do më thonë. Edhe futim gol për ardyshit, ta përvojna edhe gol. Okej, që una i kena për lek shumë shpejt. Mos, më arritë këta. E tash arritim shënjestrën sa të mujmë. Edhe tash jena bë shumë fort. Jo shumë të fort, una ama jena bë të fort. Okej, ta fus gol për ardyshit se ma shumë lek. Okej, 2500. Veç keni ma pa që una sa i fort kam u bë në gjithë lojë. Veç shine. Keni ma pa që una sa të fort kena mu bë në gjithë lojën. Ama nashta që una me 2 video bëjmë. Me pjesë, una, nëse ju pëlqen, nëse bëjmë me pjesë. A nëse nuk ju pëlqen, që una lojna me kaq. Hajde t'i bina pistonit. Gol. Nuk do të më rrallë të fund, se që una nuk po mund ta fut. Okej. 7000, hajde 9000. T'i bina pak ma larg. Ose pi herë dyshit. Se ne e për 2 lek. Okej, 11, ose 10, 900. E tash i kena 11. Oh, 12. Okej, jo keq. Hajde pistonet. Edhe shënën gol. Ku është hardyshi? Oho, ka larg mërë. Ama larg nuk kam. Po nuk marrim shumë larg, që nga sa shumë afër, hardysh. Nuk kanë shumë larg për me marrë. Dhe përveç që apo më ma fut pi që ati jetë. Edhe pse nuk muj. Ti bim edhe. Ja, që më nuk e fort. S'ka fuqi, do më thonë. Okej, ta rritna. Ta bana qështu. Edhe pak qëtu ta bana. Edhe jena mirë ne, për momentin. Ta pëquna me kanon. Me shku ma shpejt. Ata çuna shifne, se nashta më ma fut, edhe gol çuna pi qatë jetë. Pi shumë largë, edhe nuk kënë kë. Ja çuna, i rash pak. Që çuna, tashin gol. Fiks çuna him. Sa qef me fut gol qështu. Shifne. Bash në gol po him. Na duhen çuna 15 për ma hap këtë vendin tjetër, do më thonë, shkretëtirë, qa, qa më që thonë, jo më që shkretëtirë. Nuk e di çuna qysh mi thonë që ti venit, ama më falni. A do dhe jarë ta bana. Edhe tash e hapna këta me 5000. E besoj çuna se nuk, o, oh, okej, okay. Çuna jena mirë, se hin gol, ta në herë se e bën me dy. Ta vëna ta baza e video 3. Qiti ta vëna të video 3 çuna. Çuna tash e futim gol. Vetë ju ka të tregoj të qka çuna. Se herë se del herë dysh, nuk edhe më mi gjut një grëm hin. Am nuk e di, ama çuna ta herë në gol. What? Shifni çuna pak 4000 i bëm 18.000. A, s'ka fuqi ma but. Ama. Desert çuna po thërë këtë veni. O, vish pak. Po thërë këtë desert. Nuk e di më që i bjen desert sa harrova. I, çuna nuk po e ke gol. S'ka mundësi, ma burr. Pse më qiti që të më? Hecë se dhe që tje? Qëtu çuna se nuk hingën më. Pi largët. A, nashta pak ma qik ne. Qëtu? I shkon mirë, ama nuk hin, okej. Ta përvoj çuna pak ma largë. Pishtumit. Nëse në pishtumit është në rregull. Ama nuk hen. Ama çuna më pasë një diçka. Një herë dysh. Ama herë dysha shumë mirë. Nuk e di çuna ma hap që ta. Ma hap që ta se ku shkon. Tash më shku që atje, qa ka aty, ishte bin, edhe futët gol, u jo, okej, nuk hini gol, po, të më thonë, unë jam keq, jam shtrejt, u herë dy, yes, sa larg çuna, më bë me herë dy, atë, gol, gol. Hajde ta provojmë pistumit, në ish nëse hen, jo nuk hen. Ish një se na duhet. Edhe tash arritim këta, edhe këta. Edhe qëta. Si shënjestra që nga na duhet shumë, se mira dret, a shënjestra. Ata që sa dret e gjumë. Okej, na dole hardyshe përsëri çuna atë na nimu shumë. I kena 2600, i kena tash 10, 9700. Shumë mirë çuna me qëtë hardysh, se e kanë bë. A do pak ma kënej, a do të besoj çuna se mund e futim. Ama nuk jemi sigurt. Nuk hini. Pra, nuk hini. Qëto besoj. A do të hardyshi? Edhe hen këto, si që tash unë hen. Gjithmonë, çuna. Hen, ama. Okej, çuna. Oh, nuk hini. Thash hini. Ama çuna, gabem. E thash hini. Ta la, çuna, të ri që të mos shkej ma larg. Se fix. Do të pak ma pak. 96, a fix. Se më shumë çuna bje shtyllë. A dhe kështu nuk ka keq. Ama keq është. Si i është pak. Du të në mjera 95, 96. Ose 100. What? Qa më të shkryt të bënë që aty? A dhe jërë 100? 100 futet. Okej. Ani tash e bëna 100, s'kena nervoj ma, ba ma pak. Mos ka do në herë dësh. Po. A dhe herë dësh. Që që në gol. Ta në herë që në hin gol. Bjerë dyshit. A shumë larg mund t'jetë këto. Oh, okej. Jo keq unë, ama përsëri gol. Edhe përsëri në ka dal herë dysh. Sa mirë që unë të luja që të herë dy. Sa të në një mund që unë se na jep. Tash i morën në 5000, pa zo shembull. Na jep 5000 euro, herë dy i bjen 10.000 që unë. Se e ban herë dy. Që që unë prap dol. A, shumë i mirë që unë. Ta shumë i mirë që unë. Kemi si jena pak offer. Shkoj pak knej. Ti bi këtu. Edhe përsër herë dysh. Po nuk henë. Okej, 7000. I kena të shkoj ta bërë të herë dyshë quna. Sa mirë quna thash, se të dole herë dysh. Se mos më kanë që herë dysh quna nuk kishim që ka sfort. Vetë shkoj të arriti pak fuqin. Bëna pak ma i fort, edhe këto të shënjestën. Edhe që të qëtë në metin, edhe jena super. Së di quna që ka këto. 3500. Që janë këto mërë? Okej, vish pak që na duhen 3500. Se ta marrim një top 3, ama na jep mrapa ma shumë lek. A jena shumë ofër mërë, shumë të po më thonë. Qëto, ta përvona për që të mujt. Sa pak i kena ro. Hajde quna të herë dyshi, se i marrim lek ma shpejt. Si e se vinë herë dyshi, quna se është shumë ofër. Hajde. 3500, okej. Ana u dashën 3500. Hajde një gja mirë. 36%. Ma i lanë minaro, ma s'ka problem. Vish pak tash. Her 33, o kjo një herë 1.9. Që ta du ma lanë? Edhe që ke direkt desert. Hajde që ta shohim tash. Okej. Shumë në që në sa lekë të në i dhonë. Edhe jena shumë afër që nga. Super. Le ma të ardyshë që nga veç shëne se kam në i dhonë. 200. A tash që nga jena. Ju thash. Ju thash që nga se kena më ba shumë të fort. A, 300.000. Yes, sir. Ec aty. Veç pa... Nuk keni një, pas ka problem. Ta pa që që të ta rriti që ta, edhe që të ta shënjestra. Sa lek na u duhen, nuk ka të na hap që kjo. A të quna t'i bëjnë edhe 3000. Ajt, edhe nuk henë përsëri. Na ka ra quna shumë e fort. Ma i fort i besoj. Ma i lanë mi marrë, që jam të thonë. Tash una kena plek që mund në mi hap disa. Mund në mi hap në 10, besoj. A dhe një gja mirë. Oh, yes, e lilajti. Besoj në ashtu që një lloj, mas janë një lloj që me përqinje. A dhe një gja mirë. Përsëri që kë. I lilajti. Tash. U, që u bo, mër. U, okej, 7%. Për tash çuna 3500. I shkon mirë që në më nëra që ajo 7% që tjetër. Atë dhe herë. Edhe tre herë mund i bim besoj. Edhe tre nuk e di shumë mirë, ama atë. Hajde të bje që është 7%. Ok, në ra. Tash që unë shoh se që jam afër. Që i kena. Nuk di është ama këto marrë. Okej. Shumë të pasaj në jep. What? Okej. Tash në çuna na jep ma shumë. Veç këtë desert edhe shkojnë atje në fund. Se besoj çuna që kë, ama i forti. A dhe bistuhet. Edhe 160. Shumë mirë. Ma i mirë që më kanë kë. Dhe më thonë. Sa qaj tjetëri. 500.000 kena për momentin. Jo, 400.000. 500.000. Tash unë hapna këtë tjetërën, sa rrova krejt. A, kjo 800.000. A, mos ka na shumë shtrojt. S'kena me mu që una ma fut. Ja. Jo. Po du të më konë shumë ma të fort. Që shnjestër, edhe që ta, edhe jena mirë. A, tash që una nashta. Muna. Ma provu pistolin. Nashta që una hen. Po, okej. Pse të ditë, ma burr? Nuk jam të ditë. Se që li topa ma i fort tash. Qa derdha për që tu, ko. Shënjestra na duhu, shënjestra. Qa blejva, mër? A, e si gjë. Se ti, nuk e di që una, se tash 10.000 kena. A ma i fort apo qaj? Për 10. O ja, çuna ma i fort kë. Ma i fort kë çuna. Shif në 92.000. A, ja, çuna. Ky na jep dy fish. Okej. Okej, çuna e kena shty pak videon. Se që më dashin i kena bo 1.2 milion. S'ka për shumë puna, mo në maksimum që una 5 minuta. I ka bo shumë shpejt. Thash më t'ja u bëj pak ma të lehtë ju. Që mos të sheni që una mos sheni të mos të sheni që una të bëj lehtë. Tash ky video edhe mbrapa në keni ma të lehtë. Veç sheni. E tash unë e kena 2 milion edhe tash do të më arrit. Sa shtrajt kanë bën. Qëto të arritë më hajt. A tash e kena 900. Nuk e di jam e ma bën për atje. Në fund setit. A më ta provoj. A dhe pjarë dyshit. Shife që una ti pi 50%. Pra pen që una, ju thash. 300.000 e dha. Hen, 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 bre, hen. Adë, yes, hen. Ma në fund që una bë me hen. Për që atje. Shifni që una sa qef. Qa gjujti ban. Okej. I kena që una 950.000. Edhe 1.1 milion. Tash që una nuk e di ata ble këta tjetërën, po nuk besoj që una se moj, me gjujt se ma ble moj, 4 milion kana. Okej. Adë nuk moj që una ja. Shumë larg. Okej. Nuk kena të mujt me gjujt për që tjehet. Se kena shutin dopt, më i me thonë. Se nuk e kena shutin qaq të fort sa me fut gol. Po pi që tuajt ta mirë. Pi këtuajt moj. I shkon mirë, ma provu ma larg. Çuna. Pi që tu mujt, her dysh, yes. Jena shumë lartë, çuna, dhe sa lek kam ne, 1 milion i kena, në jep 1.4 milion, jo shumë, po hajt. Për 400 mijë, thash unë, në jep 1 milion. Amo, ball janë, aj, nuk moj. Do të më shku pak ma ofër. Të më afru dhe pak. Që të, a dhe që të në fix, besoj. A dhe, edhe nuk hen. O, dhe ma pas shuti ma të fort, veç pak. Po ban shumë shtrajt, marë rrit. E kena 1000 shutin. Hajde që në të hapna një top. Mase kana që kë, 7.5. Hajde. Okej. Shumë i fort. Nuk ka që i fort, ama i fort. Ma i fort se që të tjerë 100% është. Si i kam unë. Hajde. Na ka legendary. E para fundit. Tash e shoh që unë e cili ma fort. Okej, nuk jem të hap mo, se s'kena lek. Pas numër. A dhe marrë të hap në vëllë. Qa po na bjen? Legendary prap. A dhe dhe herë. S'mujna edhe tre herë me besoj. Nuk jam i sigurt. Na ka ra goma. Okej. Edhe një herë që nuk më mo, edhe një herë mas qësoj. Korball. Edhe nuk më mo. Okej. Hajde nisan. Okej, korball prap. Tash ta shohim që në cile ma fort. E kjo që në kana ma forta. Më në e 117. A dhe shkona në beach. Te beachi. Edhe gol. Okej, tash që në ma të lejt na u ka bërë. Vi të shkej pak që tonë. Okej, hërdysh. Okej, 1.7 milion. Hajde pistuit. Të përvuj. Nëse futim pistuit, është mirë. Hajde pistuit. Pro, ja, nuk më besaj që unë. O, shifni mërë. Ma në fund që unë u bëna me fut pija të mujt. Nuk hini. Ma në fund u bëna që una ma fut piqa t'i largit. Hec edhe u fut. Jo, valla. U kam shtremshën. A di pse nuk hin? Se e ka kamil e shtremt, shtremt, shtremt. A, pik thumit prap, nuk hin. What is happen? What the fuck? A dhe dhe herë? Edhe ma në fund u fut që una. E ka shutin shumë fort, ama që una nuk e ka shumë fort, nuk e ka fort. Okej. Ta provojnë edhe herë. Edhe besoj që hen. Yes, sir. A do dhe 100.000, na duhen që una dhe mrapan shkojna të veni tjetër. Shkojna në hanë tash. Në hanë. A prej me në hanë. Nuk mund në ma fu. Pra, a do dhe herë. A tash hen. Për të drejt. Drejt. A tash una e hapim tjetër, ne? Jena shumë lungë ba për me fut gol. Pi që tumit, ama... Ja. A, që shif në marë. Ama si pas në max. Prit në quna, prit në që na duhen do let. E që i kina ro max, edhe nuk mund është. Nuk hen quna se a shumë poshtë. Për, atë për që tumit. Qëtu? Herdysh. Edhe futet përsëri. Nuk u fut. What? Shumë problem çuna kam, se nuk ka të hi, se e ka kamën e shtremt, për që ta. Do të me shku me drejtu kamën, si. E tash që unë ka kamën e drejt. A të shkojnë atë rocket ship. Ko kena venin. Ta përvaj që unë mira për që të ujt, i shkon mirë, ama nuk besoj. Ja, çuna, ja, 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 ja. Ja, çuna, jena pak ma afër me shku, edhe ne ka dol herë dyshi, që mundem me fitu në gjë, qëto. Ade, okej, okay, Shkoj, çuna, ta shohim ne mos ka të në vezë re. Se këtu, çuna, po dëlqin vezë, mos jam të bë pro. Ose, 900.000. A do që të ta hapna, çuna, më të fortën. 900.000 kam pagu ta dëni. Po 900.000 në ka ra epic. A do dhe njëherë? Na bie në 0.94. A do që më ta shohim, është e fort. 700. Shif në marë? Vetë shumë, 700.000. 700, çuna, ka na shumë e fort. A, na ka u dosh më arrit. Se më ma fut gol. Sa. A ka shut në do. Edhe hen. Hajde, çuna, e gjeta një mënyrë. Që të ma fut, ka na fix. E tash i bëna lek shumë shpejt. Se di, çuna, sa lek ka për më shku të veni tjetër, a më të ma këqyrë. Tash ti, çuna, në vitin dhe sa ti bëna 100 milion, a nuk e di, ti bëna do lek. Okej. Okej, çuna, i kena bë disa. Disa, çuna, po i kena bë shumë, i kena bë 194 milion. Edhe tash, çuna, kena më shku marrë këta. A tash i nash. Të lirë, çuna, kena ma prek sa dojmë. Edhe që tu ta bëjmë që drejtimin ma pas ma të mirë, se shumë i shtram. Ju tha, hajde të nërë në vizë re? Nuk na ka hap ala. Ja. Right? Nuk na hap. Why? Why, why? Po du që me ma shumë lek. Okej, çuna. Ta shoh, çuna, sa lek ka me shku të tjetra. Ka na 30 milion. Që janë të bëmë, ako janë tjera, oh. Oh my God, yes! Që ma në fund që una fotëm edhe pi aty gol. Edhe 1 milion edhe që una ik në piktuit. Edhe 37 milion. Ah, tash që una kena pas me problem të madh me fut. Qa mërë? Ko jam në hanë? Kam ardhë në hanë! Yes! Më zaloj edhe diamanta. Ma në fund që kuna kena ardhë në hanë, në hanë. Okej. A dhe të shkona që tu, që tu. Oh, marë burr. Oh, nuk po të këtë pja tjeta. Thash që unë ku po më qatë për qëllimit. Ai, po që shumë oh. Po nuk besoj që nëse moj ma fut, se nuk kena qaq të fortit, se mund në ma fut edhe ma larg hanës. Po vishta provoj që në ka. I shkon shumë, super. Ah, ku jam të shku, mërë? Sa lek është? 250 milion. Se ku jam qëtash? Ku gjuna? Juhu! Ja, jena shumë larg. Jo, çuna, nuk. S'muj. Që të me shku pak ma afër. A, për që tu mujt super është, nëse mund është ma fut, po nuk besoj, as këto nuk mund, atë qefne. Okej, yes, sir. Mujti, çuna, super është. Më fut për që aty të gol. Bes nuk kena, çuna, në hanë, nuk kanëm në hanë. Unë beso, që fundi çuna? Veç pak, do të mja u kallzu, të qka? Shifni çuna, e ta po që ta me koror, që tu që çuna ka na fundi lojsa. Na dola jashtë. Na du në 250 milion për më shku në hanë. Amo jena, i bona shumë shpejt. Nuk është që s'kena mund të mi. I kena pa këtë jetë. Ku është herë dyshe, nuk ka të dalë. A dhe 100 000. Na du që në dhe 150 milion. Okej. Nuk hini. Imagjinoni që nuk jena kon të veni parë. Ju thash që në fillim videos prisni se kena mu ba shumë të fort edhe tash jena të fut gol pi hanës. Ju thash që veç prisni sa të bëna pak pro se kam fut gol pi hanës. Okej, kena 140, me që tham 150. Okej, 149 pikë. Kam gjithë pak, mat. Se marrë burr. Okej, fut. U fut vetë. Se di ta më u fut, shyqyr. Na duhen çuna dhe 100 milion, ose ma pak. Na duhen për 70 milion çuna. Po me dini kena në 186. Edhe i kena në 198. Edhe 200. Më në fund, yes. Edhe 40 në duen. Edhe i bana çuna 30, 250, më falni. Se thash 30. Edhe mrapën të marrit shutin se s'ka shans me fut gol çuna pi atje. Nuk mujtëm në ma fut çuna pi fun, unë kemi. S'mujtëm ma fut çuna se e provova, e po edhe vetë nuk mujtë, e limon atje ma larg si hana. S'ki shans pa arrit shutin, pak të ma pos 2000 shutin. Edhe 1 milion. Ju thash, përsëri që unë pjo tham. Ju thash se kam bon shumë i fort që una, se kam e fut gol pi hanës. Si që thash, ja ku jena këtu, që una këtu, i kena 250 bilion. Milion, më falni. Okej, unlock moon, edhe jena në hanë, yes. Ka rrugë më tash, 450. Ah, ku jam këtu mërë? I, jo, man, në fund, nuk moj, nuk moj. I, sa larg jam. Jo, mërë budall, pa dhe që këna të arritna. S'kam lek. What? Moon, yeah, tash në hanë. Pa futuna gol pi hanës, s'kam alon. Nëse s'futin gol pi qëtu me quna, nuk i them vetës jo. Po këtë një gol ma fut, unë jam në rregull. Shumë i do për por kanë kë një, i na duhen disa lek. Ashtu që na vinë ndesë ti bënë do, edhe ma pan rritim shutin edhe e bombardojmë portën. Okej. S'kena qa me bë. Okej, që na 100 milion, nëse si kena bë 100 milion i bëna tash. 100 milion edhe 100 milion i kena tash. Fix 100. Desha me pa që na se ai a na ka veza re, por jo. Po nuk e di tash. Se kur, nuk pasa hapa. Hade, hade pibim. Hade, hade një sani mirë, hade, hade. Mund të jena këna ro. Hajde edhe herë. Nuk ja gjej lek ma. Dhe 90 milion mundë. Hajde që nëse nështë e mirë as. Se nuk ka i keq. Ju thash me. Ko gjas bana me se lek. Vish një, 100 u ka rrit edhe topi. S'ka na ma e mirë se që kë prap. Prap që nuk ka na ma e mirë se që kë se e kam unë. Amo ti baj lek të ti bi më dhe herë. Ti bi për që të mund, ti baj ma shpejt. Edhe i bon, tash. A ke 2.5 mërë? Mos ke 3.5, okej. Hajde inshallah na bjen një sen i mirë. Se nuk na vynë në tash. Jena ma, të kena ma të fortë qajna çuna. We are in the moon. Për që tu mujt, du ma fut gol. Hajde, hajde ta futim për që tu natin. A mos e në herdysh, kërkon s'ka herdysh. Hajde, gol pi hanës edhe. Gol pi hanës, okej. Hajde që na t'i futa do gola pi hanës. Okej, çuna. Veç pak. Ta rritë edhe ja shumëtin. Po në 239, Aha. Në shku shumë largë, mërë. Hajde herë dush që du. Oh, nuk i rash. Oh, fuck, man. Oh, ik ma qaj vende. Mos më lodhni. Hajde, Diçka, të baj diçka. Të shkoj të sete që të të bi. Edhe i kena bë, hajde. Që marrë prapë si kena bë? Qa të thonë më edhe 200? Mi? A, sa të? What? A jam budallon, a jam budalloja? Unë i kam që në 39.4 e nuk ma qetë. E sa duhen, mërë? A të edhe herë? No, man. Ma në fund, që po dufka me. Nuk pa kemi marrë 0 lek, okej. E, tash unë ejna me një. Shpresoj që në ty këtë pëlqy kjo video. Si që u thash që në fillim videos, o ka me fut gol pi hanës, o s'ka me ba asë gjë. Nëse ju ka pëlqy çuna kjo video, mos harroni me bë like, subscribe. Nëse ju ka pëlqy loja çuna, veç komentoni, fillojmë me pjesën e dytë çuna dhe nuk e di çuna mund shkojmë edhe në finish, si që ta shihni aty me koror. Mos harroni çuna me bë like, subscribe dhe shihemi në videon e radhës. Ciao ciao.